policisë burgjeve dhe përpunonësit e sistemit shëndetësor në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve. Do të ketë një rritje pagash të konsiderueshme edhe përpunonësit e policisë së burgjeve, duke u barazuar përfundimisht për të gjitha efektet me punonësit e policisë shtetit, duke filluar që të gradat e rolit bazë, të gradat e mesme, por dhe të gradat e larta në policinë e burgjeve. Është një rritje page që, si që thanë edhe kolegët e mi, është në dy faza. Rritja e menjëhershme do t'i shtrijë efektet financiare nga data 1 prill dhe rritja tjetër do t'jetë në vitin 2024. Po ashtu edhe për punonësit e sistemit shëndetësor në burgje, trajtimi i personelit mjek dhe infermier do të pësojnë rritje pagash drastike një lloj si punonësit e tjerë të sistemit shëndetësor në ato bashki ku ato ushtrojnë funksionet. Pra aty ku ne kemi institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale. Po ashtu në këtë mbledhje qeverie u miratuan edhe disa akte të rëndësishme që vinë si propozimi Ministrisë Drejtësisë dhe akti parë është projekt ligji për arbitrazhin në Republikën e Shqipërisë. Është një projekt ligjë fryti një pune disa vjeçare i ekspertëve tanë, por edhe me mbështetjen e ekspertëve të huaj. Ky projekt ligj ka nisur që me mbështetjen teknike të misionit Euralus 5 në Shqipëri. Sigurisht që ky projekt ligj ndihmon në konsolidimin e shtetit të drejtës në Shqipëri, do të krijojë një mjedis pozitiv për zhvillimin e biznesit dhe të investimeve në Shqipëri, i krijon mundësinë qeverisë të thith investime qoftë të brëndshme, qoftë huaja, duke krijuar një impakt pozitiv për biznesin, por dhe zhvillimin e ekonomisë vendit. Me këtë projekt ligj ne tashmë japim mundësinë biznesit që të zgjidhë mosmarrveshjet qoftë mes shtetit dhe privatit apo edhe mes privatve me njëri tjetrin të zgjidhin duke u bazuar tërësisht në autonominë e vullnetit të palëve. Është një zgjidhje e shpejtë, eliminon formalitetet, por njëkohësisht përmbush edhe detyrimet që burojnë nga zgjidhja e mosmarrveshjeve tregtare. Projektakti i dytë ka të bëjë me përcaktimin e procedurës dhe mënyrën e pagesës së zyrave qendrore dhe vendore të partive politike. Është një projekt akt që buron nga ligji për partitë politike. Sigurisht që pjesë e këtij përfitimi, pra pajisja me zyra qendrore apo vendore sipas ligjit për partitë politike, do të jenë të gjitha partitë politike që në tre palë zgjedhjet e fundit, zgjedhjet e përgjithshme, kanë marrë mbi 1% të votave. Sigurisht që nëse do të jenë ambiente që janë në pronë publike, kontrata do të lidhet mes partive politike dhe ministrisë brendshme, aty dhe në nivel vendor do të lidhet mes partive politike dhe bashkive, aty ku nuk ka ambiente publike në përdorim. Sigurisht që me këtë akt të Këshillit të Ministrave ne kemi përcaktuar dhe mënyrën e pagesës së qiras dhe kufit maksimal të pagesës për partitë politike për të garantuar mbarvajtjen e veprimtarisë partive politike parlamentare. Projektakti tjetër që u miratua sot në mbledhjen e qeverisë ka të bëjë me ngritjen e një task force për monitorimin e veprimtarisë së administratës publike dhe të sjelljes së administratës publike, përdorimit burimeve njerëzore dhe financiare dhe infrastrukturës gjatë procesit zgjedhor. Këtë task force do ta kryesojë zëvendës kryeministja. Është një mas shtesë që merr qeveria shqiptare gjithmonë në drejtim të garantimit të mbarvajtjes procesit zgjedhor të 14 maj 2023. Rregull. Së pari më lejoni t'ju pyes si drejtues politik i qarkut Lezhës. Në atë qark dihet ekzekutuar një person që ndër të tjera ka dhe një profil politik lokal. Dhe kundërshtarët tuaj politik kanë hedhur akuza drejt jush si subjekt elektoral se kjo është një vrasje për qëllime politike. Cila është e vërteta juaj për këtë rast? E para, dua të shpreh ngushëllimet e mia për familjarët dhe të afërmit e viktimës djeshme në Lesh dhe të shpreh gjithë solidaritetin tim në këtë ngjarje të trishtë që ka ndodhur dje në Lesh. Në radhë parë jemi shqiptar, më pas jemi dhe aleat politik apo mund të jemi edhe kundërshtar politik. Por në rastin konkret do duhet bashkohemi në një kërkesë atë të zbardhjes më një herë kësaj ngjarje dhe të vënies autorëve të këtij krimi të shëmtuar më një herë përpara drejtësisë. Tani lidhur me akuzat e djeshme, unë kam
në veri dhe për çmim. Sepse janë të njëjtët njerëz që vllavrasjen, nxitjen e përçarjes dhe përdorimin e viktimave për qëllime të përfitimit politik apo për qëllime personale e kanë patur pjesë të ADN-s tyre politike këtu e 32 vjet. Ndje vetëm neveri dhe përçmim, por është momenti të ftoj edhe njëherë organet ligjzbatuese që një orë më përpara të zbardhin këtë ngjarje dhe autorët shkojnë përpara drejtësisë. Ju prezantuat një projekt vendim në lidhje me objektet shtetërore që u vjen në përdorim partive politike për qëllimet e veprimtarisë së tyre. Ish godina shqupit është një pron ose një objekt i marrë në përdorim nga Partia Demokratike, por që ata që zyrtarisht sot drejtojnë Partinë Demokratike i kërkojnë ndihmën qeverisë që të çlirohet selia nga ata që po them përdorin këtë. Do të ketë qeveria ndonjë iniciativë për të zhvendosur që aty ata që e kanë dhe për t'ia dhënë PD zyrtare apo do të vazhdojnë ta zgjidhin vetë të çështje. I referohem Dier Roland Bekos, kandidati i Tiranës, që ka kërkuar që qeveria dhe Edi Rama të çlirojë selin. Ju faleminderit. Qeveria merë për sipër dhe garanton vetëm të drejtjen e partive politike që në tre palë zgjedhjet e fundit, zgjedhjet e përgjithshme, kanë marrë mbi 1% të votave të qytetarëve shqiptar për t'u pajisur me zyra në nivel qendror dhe vendor. Sigurisht aty ku ka ambiente publike, do të jetë një kontratë që partitë politike do të lidhin me Ministrinë e Brendshme, ndërsa aty ku nuk ka ambiente publike, sigurisht që do të qeveria merë për sipër të paguaj qëran e zyrave duke përcaktuar kufit maksimal dhe të sipërfaqes që do të kenë dispozicion, por dhe të masës së qeras. Ndërsa lidhur me pyetjen tuaj, zoti ju dhash të fuqin të zgjidhin vetë konfliktet dhe mos marveshje që kanë foltorja me vullën, kjo nuk është pjesë e qeverisë dhe asë nuk është detyre qeverisë. Faleminderit.